Hollës dhe e gjagje. Sot 3 vjet linde ti e bukura jonë. Ajo dit nuk mund të përshkruhet në asnjë mënyrë. Ishte emocion gëzim i madh, ndaj dhe emrin Hollë e gjagjë. Mbesa jonë e bukur, e ëmbël, e dashur. Të duam pa fund. Çdo pushim ti na zbukuron. Mezin presim që të vim e të kaloj momente me ty, duke ti dëgjuar fjalët që i thekson gjithashëm me kujdes. Të urojmë të mirat e botës. Të urojmë shëndet, suksese, jetë të gjatë e mbarësi në jetë. Të uron Holla tole, Gjagje, Teta Zonë, Lea dhe Dajte të duam shumë. Dona, mos mendo që të harruam ty. E qysh me të harru që asnjëherë nuk dite me najdë nuk. Në pret mirë e gjithmonë me busqeshje. E në veçanti, në ndërën mamin e në respektan. Të urojmë ditë një në 23 në obosh 100%. Ju i ka të shumë.